fel pasztet, va? Vadim, paket akor. Përshëndetje për jetë juve, jeri këti a pet me një video të radhës. Ka për tërte, po ka dalë edhe... Lembe t'in qezoj, oti. Njezet m'kam pru dhurat në argile me po këtu unboxing t'i sum lembe poler, lik në tona, lembe rarë për Ramazan. Ka dalë, ma. Një meta, e disë për Ramazan, shejtoni m'shejle t'i sum shejtësh. Nejse. Nargile Macedonia. Nargile Makedonia dhe po Instagramin qitur dikon nga për enkran. Enkran, ta shveç? Nga për ekran. Nargile Makedonia nga ka bo dhurat një nargile shumë të fort. Kuj e vëdosht me bo unboxing për juve, me po se qka është nargilja e fort. Që po u shumë ko, e bëj unboxing edhe mas kamerave është një maestrë që i ndresh nargilet shumë fort. Më redin, e aplaus për më redin. Apet qa qa. Edhe një maestro për me pije, është mas kamerës një mete, ko ajemi që trollovët kur pijë. Vis, vishla! Nejse. Ej, po, shumë e, nejse, ja, thamon. Një që që mjerë në sekundet, thamon, nejse. Ajde. Po, desh ma shumë fjallë me përshkru Nuredinin. Veq me një fjallë e përshkru Nuredinin. Marë dhët me ta. Marë dhët me ta. Me sa fjallë dhët me përshkru Nuredinin? Me 5 mejt. Uredinin me sa të të kujtohen. Me ta. Me minimum i 10. Minimum i 10? Minimum i 10. Hajde da përshkru. Hajde përshkru ma ti. Qa është? Hajde. Pa. Ja, në bas kamerës është një njeri shumë i respektuar dhe i nderuar dhe i mjaftuar. A më stovesh pa, ku shumë bas kamera? A, është gështë, që këtë moment. Ani qash, për ti qash, zbrema shumë. Ajde dhejt për këta, dhejt, le me të një. Ja, ma preshet filmin, ma preshet filmin, sa i në filma, ju ma preshet filmin. Nejsa, për tash nejsa, ajde, vazhdojna. Vazhdojna se du të me po unboxing në argile, të shumë e fort në argile. Jena të e që, opa, opa, si fillim, dullu qëto sene. Qka opa? Kjo është një kuti, që mrejna, ko, diçka. Diçka me vlo? Të nejqë. Kjo... Mostani, ve, zole, mostani. Dallo. Kjo është kuti, mi thonë, për mi shti gacët. Kjo është në fillim që i vënohet në argiles. Ama ko ka një detaj shumë që më ka pëlqy. Detaj, po mas ne dojë të regoj këtë detaj. Ishtu jam të më. Këtu një pamukë dhejtë kjo. Kjo pamukë më smuthi në argilja është nga ratë. Opa! Dull, një meti. Një meti, kjo nërgjile Makedonia e ka një sentë mirë. Se dizajnojnë nërgjile si pas ftyrave. A dhe mu, mi shkruaj të më tonë, qka me dizajnu, ta është dizajnojnë një meti. A dhe më kanë dizajnu, njëjtë kanë bohë. Qire. Po hunën e kam dhe onë, pa hunë pas ka ba. Edhe brinë atë ti kanë bu. Jo, përndryshe kjo një detaj shumë i mirë. Fakt, dizajnin i matë më pëlqimu se bashkë për stil studios është kjo. Edhe Nargile Makedonia, falemderit shumë për këtë dhurat, jeni të paparë. Ma keni përshtot bashkë komplet që ishduhet me studio. Kjo kuptohet është pjesa ku mushët me ujë, ujë këtu mushët, me thonë, edhe grumblot një farë tymi këtu që kërë e ngrej me bo ma shumë tim. Po, më përgjithsi mua të më pëlqy shumë dizajni. Pse? Se është e përshtashme për venin ku rina studio.
Tash kjo të lojna onësh. Është kjo pjesa si tepsi, ku mundesh me shku në gaca, ama fakt këtu jenë edhe një pjesë tjetër qefu koka. Kjo është pjesa që jenë këtu, ha. Kurse këtu është edhe një pjesë tjetër pjesa që jenë poshtë, edhe kur mushet në ujë kjo, kjo pjesë i shkon kështu poshtë. Prej këtij cevit këtu, e ngrej ty. Këtu tjetër shka ko? Aha, tret. Po një gabim, po këto është maestro i dik të sejnë, në rëdini kesh pionësh, menon që zdi me montu në rëdini. Dhe një diku kompletu, ta është nevojitët pjesa e naltme. Pjesa e naltme është këto. Në trek ta është janë të ushit qëto ma shumë me silikon që janë, për arsye që shijari ma një kod gjatë më smu djek edhe është maj përshtashme për vejnin nargiles. Ta shë ka mejt për fond, për fond ka mejt edhe crejva. Që i thëmë i këtoj crejv? Cef. Cef, ja. Cef i nargiles. Bash shqip i thynë gypa. Edhe këtë më sara. Zor i thynë shqip. Zor. Bash crejve, zor. Shri më snedi vësh. Unë në Gjakobë. Ne, se nuk e dino që që thënë që shaj, crejve kina përdor, ne. Osi gypa. Ta kom, po. Skolli, ju përdyni për që e kam. E kam fjallin për këtë që e thythimin. Kjo im nuk në zgabov shë këtu, po nejse i paske kjo pak dy onë, ku mund është cilën dush onë me përdur për cejvin. Po ma përshtachme ku kam do këtë që kjo qëtu, kjo kompletu kështu. E, do me thonë kjo është pjesa për gocat, ku hin gocat, edhe kjo vënohet kështu. Po një detat që më ka përqyte kjo e gocave, është se kapoki është e përshtachme me ftyrën e animetit. Nejse, apet nejse jam të thonë, dhe do të vazhdoj të them gjithmonë nejse. Okej, tash e kompletova këtë që shduhet, pjalo rejnin maestros me ndresh nargilin edhe t'ja t'in mosmi njëherë. Po, detali tjetër kryesori ku e bon këtë nargilin dhe veçant, është ledi. Ledi bulej. Ledin këto, e keni edhe komandën, tak. Për qëfar në gjyre dhe shironi të keni këtu? Të kuqe. Të kaltër. Ju? Të portokalt. Portokalt, po, që? Ju? Të të iskorën si? Gjyre spejtësi. Okej, ta shini të e po që është pa e ndresht në argilën. Shkën edhe ndresht, pa ka me ndresht maestro këtu edhe, masne. Pina! Hajde. Për ndryshe, këtu e kina pika për me bo ujn me ngjyrë, kolor, është kantërt kjo, e kishin shtim paket edhe këtë. Njëtën ku gocët në kanë dhonë, po ne i kina bo tre për me ishtim nargile, edhe shijë në kanë dhonë. Kjo shijë është e ananasit, dhe ishtë ma e mira për momentin, për asyje që kjo shijë bëjke ma shumë tëm. Ej, për qka përdorët që kjo me? Gocët. Dhe mu shmu ishte, ja? Po. Në redini tash atë e pregatit nargilin komplet që a ka mu bo, edhe kur bo të hazër, kena me pi. Edhe të kime pi. Alko, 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 alko. Ha, me dullo. Shka ki? Qa ki ti, qa më thire mu di shka të pësës e sporti. Kush e thiri me këtë? Së di vetë ka. Vetë këmë mërë dhe në qa ki e sërti. Pse ki ardhë? Pse ki ardhë? Këm ardh me të vizitu. Me më vizitu? Nuk du misafir, haj për të mirë. Haj qa. Ta dish loshk, një sen ta dish, ta kish me dije. Nargile kina me pia, t'le baba jot. Ja, së më baba. Pse ki ardh pra? Se jam minus 8 majt. Edhe plus, qka ishaj ma bejti me ti dem, eksporti 20 euro, gjithë qka edhe mu me mzer i keq para njerëzve ati mu bo dhe me këto me të mëshiru njerëzve ta. Ti e bashkë stila. Dhe me këti. Unë si gjëna si fukarao, fukarao. Po ti ma shumë pare se unë e kive. Ma shumë pare se unë e ti. I këti kije. Këshirëne, këshirëne një videoklip ta, shirëne. Preki pa, preki. A mëllë e gjithë, me më kalëzu se
Shkëm dikon kjo në zëtëra, për pasurisë tonë. Sa i more? Në zëtëra. Sikur si ki more, heq. Kur gjo nuk ndikon? Ok, shikur. E, shte, vishë dhe unë e shumë. Dhe me këse pari sa pare i more. Këta mi asla se që ato e të mija të shkina. Masë këti klipi. Jo, bë një me, ato që i mati 500 euro, qëta janë 0, se janë asë një, po. Falca. Vesh 20 euro që janë është original. 20 i ka në kit i asë një. Ti shuj. Ti shuj. Plus, e di shko është filmi. Hajde. Se Olkaj, tha valla s'kam ti ima, tha. Një vet, a mos ki jel vet na, ku më shku në shpi, ku bor 20 euro dhe ja ku më do. Do me thonë, kur gjosë atë mi atë i dhe me kje stila njoni dhe me kone kam pare, kështo ne, që se dhe si poshë. Po, dhe të shtë të... Kështat dovi! Dovi! Jo, po, e dinë ato, ne kumë postu kamos atë videoklip, në Instagram e kumë dherë. Ama e kini në description e kini linkin, hinë edhe këshyne për shka bëhë tjallë, për cilën videojnë atë të folë. A e bolla mirë? Sëmë sove, bërë ka të kam dhe që isha se mësore një me më nga rrgjire. Mirë. Hajde, stila. O, ej, su zho, hajde s'pon stil të pak ljo shkata shumë. Një zështë, një zështë. Që, na, të kalëzoj e vetin ti. Kalëzoj e vetin. Kalëzoj e vetin, pa, kalëzoj e vetin ti të shumë, ishe kime bojë. A, ki s'dja s'ta qeli ke cene, qeve, qeve ti. O, o, birbir. Ha. Na. Hë? Babija. Ha, ha, ha. Aman bulamadim, bulamadim, bulamadim. Ja, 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 ja. Aman, grefe fort, grefe fort. Fort, grefe, që te bole bolot ka. Ja ve? Bolot a be. Qështu më ki përqi. Hik, mele ke cene, hik se mund dut. Njoni, që është luftar i 14 koshareve. Aji është. Këtu e kina. Hit më të më të më të më të, hit. Njoni, hecka. Më të më të më të, e dhja i ushtarit. E dhja ushtarit. Na, qërë ushtarit qëfar në gjyre. Me bo. Vaki. Ma këtë qëllë si granatët kër i qëllë. Me bo, vaki. Nuk e ngrej komplet me gjithë uj shishën, ta bëshë bullot ka? Tja, do që kemi toksikologi me se në mu pastru, ba? A, ti doktori ti. Toksikologi! Toksikologi, a! Si ishmi të nejtë, si ma mirë, të ndresh sprifin. Që sta të qëtë, se e vëndo. Kala du, hajde shtipin. Vedesh kërna bike granata. Allo, bau! Bau! Hajde një me maksimum grejë, se është grejë... Hajde, du në të ngrejë për maksimum. Ekstrem dhe tim, kala. Ekstrem të të bere koronavirusi, që të përqo, të të bere domla, bap, blap në tokë. Gripe, hek. Dullo! Qelo, si në grepe, kështë. O, ma tëjra, zinë me pi nërgjide, be. Këshire i si. Këshire ti kalëzaj, one. Këshire i si, si e pi nërgjide, s'ke. Hajtë dhe qatë të... Hajtë, Shit. Oh. Ah,
Sam ty ju po, kujni! Na sarku je vlo. Da ma thon, nargilja ka na perfektna sostojba, ma ne sedina. Ne me, pse me folbe ma shkini? Shkinisht. Ha, unde se morim ash. Po Allah, po, nargilja shumë e fort. Ti atë ka pëlqy. Shumë. Edhe i qoj një porosi brudës për këtu. Bruda, qëfar po e një jep kësoj nargilës lëtë shko? Far poeni se ti mirësh me kësi punë lotëshkë, mirësh. Notoma që toni, notë. Këshën edhe njerë që është lokomotiva, këshënë. Këshën falemberi shumë edhe njerë Nargile Makedonia për këtë dhuratë fantastike. Donejën studio kërë për diri sa dikush nuk e thënë këtë tu e ngrej kështu edhe ta theje e piti ngrejt më stë madhe. Kjo kam rejt në studio të ne. Adë për fund për du me ngrej njerës. Ja qyt Tymin aman aman Tymin. Pse no? Pa me bej. Mabe se valla bila ta rasi gjetë në... Valla bila ta rasi gjetë në... Do! Do, shumë hon! Pa shumë u gëzu një mejtë. Shka s'ki që duhe? Jo me se prank. Alka sa e pravje. Na që peshki zon! Ti, qire, i tham këto fjallë, para t'kejt shikuzve, në redin, shumë kesh kime hongë bashkë me një medin, se ti i bon këto punë, e ti i e gocë e mlume, e tërblume, e sklum lume i ti. E që këtë përblume? Ha? Ja, se ka nore. Ja, me i se ka nore. Se ka nore, mu më dhe të tëre. O, ti ki me onkë shumë keqë. Ti ki me onkë shumë keqë. Dhe njerë, Nargile Makedonia falemderit shumë për këtë dhëra. Edhe për fund, po du me ngrejnë njerë që ishtë duhet këtë Nargile dhe shimin e vetat e radhës.